Për i disa kohë që i kemi bërë me dije Ministrisë së Drejtësisë së Kosovës, jemi gatshëm të kontribuojmë. Duhet ta dini që kontratat me kompanitë vaksinave janë shumë strikte dhe nuk e lejojnë riexportimin. Pra një kontrat e cila në kupton marrjen e një sasie caktuar nga një vend, nuk mund përdoret për të nxjerrë pjesë sa sasie në një vend tjetër. Dhe kjo është edhe arsyeja pse kur ne morëm atë sasinë e parë në fillim nga një shtet mik, nuk e nxorëm asnjëherë emrin për të mos futur në sherr miqt me kompaninë. Ndërkohë që në këtë rast do të ishte evidente sekret nuk mund bëhej dhe do të kishim penalitete të forta, por ama un i kam thënë që është fillim, hajdeni në Kukës. Fund fundit është një vend i përbashkët, sepse për te faktit që jemi dy shtete dhe kemi një kufi, është krejt e thjeshtë dhe krejt e natyrshme që Kukësi funksionoi si një bazë përbashkët. U vonua pak pala tjetër, por më mirë kështu që kjo ndodhi në bazë asaj hartës Leshit që nxori dje ai shoku në Beograd, duke lozur me kukulla në Facebook. Ne jemi një, e ardhmja dihet se cila është, pra të ndrojmë dhe punojmë gjithë. Sigurisht, kemi qasje ndoshta nga njëherë të ndryshme për se si shkohet e ka ardhme, por ndërkohë, në tashme ne jemi absolutisht një. Dhe jam shumë i lumtur që e kemi qarë atë blokadën e të mëshme të pamundësisë për të vaksinuar të Kosovës. I kam thënë Blerimit që ne jemi gati të vazhdojmë. Presim një sasi të konsiderueshme së shpejti dhe me njëherë ne do të shkojmë më tutje dhe mjekët, infermierët, punojnë si qëndesorët Kosovës, ne nuk do i lëmë vetëm. Me shpresë që inshallah do të shkojnë edhe në Kosovë së shpejti vaksinat. Po në ndërkohë jam informuar dhe për numrin, janë 11.000 që janë punojës esencial, të 11.000 do t'i bëjmë, rast se nuk do t'jetë mundur që të bëhen me vaksinat që do t'marë vetë Kosova.